Turizmi malor në Shqipëri po njohë një rritje dhe zhvillim të konsiderueshëm nga viti në vit. Peshën kryesore të thithjes së turistëve huaj e mbajnë Alpet Shqiptare, me disa prej atraksioneve më të pëlqyera. Lugina e Valbonës është një nga mrekullitë e papërsëritshme të natyrës alpine shqiptare. Ajo ndodhet në pjesën më veriore të vendit, në lindje të masivit malor të Alpeve, që përfshihet nga rrethi i Tropojës. Lugina nis nga qafa e Valbonës në Perëndim dhe përfundon në luginën e Drinit në Jug Perëndim, shumë pranë digës së hidrocentralit të Fjersës. Natyra mbreslënëse e këtij parku është e pasur me varietetet përshtatshme për turizëm, peshkim dhe alpinizëm. Në pjesën e brendshme të parkut ka shpella interesante, nga cila dallohet ajo e Dragobis. Ka një klimë malore me dimër të ashpër me reshët dendura shiu e bore, me temperatura të ulta dhe periudhë të gjatë me ngrica dhe era. Burimet e saj gjenden në rrëz të shpatit lindor, të qafës me të njëjtin emër, ku ushqehet me burime karstike në lartësi 1450 metra. Në ujvarën e pragut Valbonës, ujërat e këtyre burimeve zhduken në nxavore deri në hyrjet e Ragamit. Sipërfaqja e ujit mungon gjatë verës për shkak të natyrës karstike. Hello. Lugina e Valbonës është ndër zona turistike më të vizituara në vend dhe një nga më të frekuentuara në Alpet Shqiptare pas luginës së Thethit. Shteku që lidh këto dy zona të mrekullueshme të bjeshkëve është pa diskutim ndër më të bukurit në vend. Stafi i Kuva dhe zguzoi të ndërmerrte këtë aventurë për të kaluar nga Thethi në Valbonë në një rrugtim sfidues, të lodhshëm, por shumë të bukur, që zgjat jo më pak se 7 orë. Eksplorimi i Valbonës në Kuvadis nisi pikërisht përmes shtegut me piknisje nga Thethi, rrugë e cila është pjesë e guidës që ndjekin veçanërisht turistët e huaj, që duan të shijojnë nga afër magjinë e Alpeve shqiptare. Përshëndetje. Ndërsa kemi bërë kaq shumë emisione për turizmin, e ndërsa flasim për Alpet shqiptare, do ishte e pafalshme për ne nëse nuk do arrinim të përshkuanim me këmb shtegun nga Thethi në Valbonë për të njohur me këtë mrekulli të natyrës shqiptare, me këtë pasuri që ne kemi, që njihet kaq shumë nga të huajt, por që në fakt ne deri tani nuk e kemi bërë asnjëherë. E ndaj ne nuk mund t'ja lejonim vetes që t'kalonte edhe një vit nëse nuk do t'a bënim. Në fakt kemi pyetur shumë gujda për para se të marim një rrugë të tillë, e të gjithë na thonë që është një udhëtim i cili zgjat gati 7 orë, plus minus disa minuta ose qoftë edhe orë, pra maksimumi mund të shkojë deri në 9 orë, kanë ata që e bëjnë edhe për 5 orë ose për 6 orë. Duhet kishim ujë me vete, dhe pse ka disa burime rrugës, ndoshta fruta të thata, diçka të ëmbël për ta konsumuar. Veshjet duhet jenë të përshtatshme, në fakt ne nuk është se jemi njerëz male, kështu që ndoshta edhe këputët nuk janë idealet për këtë gjë, gjithsesi ne po guxojmë, po e provojmë. Dhe të gjithë eksperiencën tonë jemi duke e dhënë për ju tani në Kuva. Oh. Ok,
Kemi ecur gati një orë që nga qendra e Thethit, ka qenë gjithë ngjitje normal, ndoshta për një njeri i cili nuk bën ecje normal si çush puna ime, mund të jetë pak e një niveli mesatar, gjithsesi jemi optimist për ta bërë gjithën. Gjithë rrugën kemi parë shumë turistë, të cilët janë duke vizituar dhe gjëja më e rëndësishme për tonë është që e gjithë rruga është e shënjuar, kështu që bëhet lehtësisht. Na ndiqni. Czechia. Enjoy. You are going to Valbona? No, we have a car down in the church. So we only walk up to the bus. Okay. No, it's not the first one. We used to be in Croatia. Actually, yeah. We were in like a tourist ago in Croatia. Kemi fix 3 orë që jemi nisur që nga qendra e Thethit, jemi në majt malit edhe pamja realisht është fantastike. Ashtu sikur se e shikoni edhe nga tabela, për të arritur deri në Valbona duhen 2 ore 20 minuta, burimi i Valbonës është 1 orë dhe Ragami është 1 ore 45 minuta. Qafa e Valbonës 1795 metra. Është një pamje fantastike, që atë rrugës kemi ndeshur me shumë turist, ashtu sikur se e shikoni edhe nga pamje që nësjedhim në Kuovadis në Vision Plus, ajo që më ka bërë më shumë përshtypje për te geografisë të turistve, të cilët ishin nga më të ndryshme nga Kalifornia, Çekia, shumë spanjol të cilët kishin ardhur për të bërë këtë shteg, këtë rrugë kaq fantastike, por ajo që më bëri më shumë përshtypje ishte një çift me turist nga Çekia, të cilët vinin për herë të parë në Shqipëri, qëndronin 2 javë, edhe ajo që ishte më interesante se ata ishin së bashku me 3 fëmijë të tyre, ku më i vogël ishte 3 vjeç, fëmia tjetër ishte 7 dhe më i madhi ishte 9 vjeç. Ndoshta nga kjo kulturë e ndërkombëtarëve duhet të mësojmë edhe ne për të shijuar këtë bukuri të natyrës, ndoshta jo në mosh madhore për gjithë ata të cilët kanë mundësi, por që në mosh të hershme. Po sigurisht nëse ju jeni në një mosh pak më të madhe, nuk duhet lini pa parë këtë perlë të natyrës shqiptare. Vazhdojmë udhëtimin. Shumë e nevojshme
të keni bluz tjetër me vete gjatë rrugës, sepse djersiteni dhe mirë është që ta ndroni. Dhe ky është shkopi im besnik që më ka shoqëruar gjatë çifte postimit. Më duket se fakti që na thanë që nuk është orari përshtatshëm, nuk pas kam pas shumë të drejtë, se kjo koha që është drejt perëndimit, që është freskët, më duket si koha ideale për të ecur. Vazhdojmë zbritje. Na ka ngelur edhe gati 2 orë rrugë, ku një orë gjysmë do duhet të ecim përmes shtegut, edhe gati 30 minuta është në rrugë kryesore në asfalt. Kemi pas disa ndalesa rrugës, tashmë që koha edhe është freskuar, edhe ne kemi pushuar edhe gjatë rrugës, mund të themi që gjithçka është okay dhe është një eksperiencë që nuk duhet ta humbisni. Edhe njëherë duhet ta theksoj që edhe për ata të cilët janë pak gojit, rrugës ka shumë turist, ka shumë vizitor të shtegut, është i gjithi i shënjuar, e sikur se shikoni edhe nga pamjet pas meje, panorama është thjesht fantastik. Kemi kaluar 5 orë e 12 minuta nga momenti në të cilën jemi nisur. Kemi qenë në maj, edhe jemi ngjitur deri tek ajo maja nga Thethi, e kemi zbritur gjithë këtë rrugën. E tashmë për të shkuar deri tek asfalti na duhet edhe gati 1 orë. Eksperiencë shumë interesante, vetëm se duhet keni shumë kujdes me këpucët të cilat zgjidhni për të bërë të gjithë kujtën. Vazhdojmë. Thank you.
E kemi përfunduar edhe udhëtimin ton nga qendra e thethit në Valbon. E kemi përshkuar për diçka më tepër se sa 6 orë me 3 ndalesa gati-gati të gjata që kemi pasur gjatë rrugës me çarekore, ndoshta 20 minuta ka qenë ndalesa e fundit, sepse aty u njohëm edhe me një francez i cili kishte gati 12 vite që kishte ardhur në Shqipëri, por në 5 vitet e fundit her pas herë e bonte edhe guidën për rrugën thesë Valbon, e kur ne pyetëm se sa herë e bën mesatarisht, ai tha që vetëm javën e fundit e ka bërë 3 herë. Gjithsesi, ishte një rrugë fantastike, ishte një itinerar që besoj se nëse jeni mirë me fuqin, duhet ta bëni patjetër, të paktën duke parë fluksin e madh të turistëve të cilët e vizitojnë dhe e bëjnë një kalim të tillë, besoj se për ne shqiptarët që krenohemi me Alpet tona është një detyrim për ta vizituar. Edhe pse në fillim, kur ne u nisëm, ishte gati shtator, e kur vim këtu llogaritet 6 orë e 40 minuta, por me të gjithë ndalesat kanë nga ata të cilët mund ta bëjnë edhe 7 orë, edhe diçka më shumë, ose ndoshta edhe më shpejt nëse eviton ndalesat. Mund të themi që kemi ecur normalisht, por me qënë se jemi në fund të këti rrugëtimi, unë do doja që të paktën nga eksperienca ime, e një njeriu që merret me sport, por nuk ishte ngjitur asnjë mal në këmbë deri tani. Doja të jepja disa këshilla. Ne të paktën me atë çka kishim lexuar në rrjetet sociale dhe në faqe të ndryshme në internet, u siguruam që të merrnim çanta të vogla, shpine jo shumë të mëdha siç kanë turistët të cilët qëndrojnë disa ditë tranzit në Shqipëri dhe po shkojnë këtu rrugë. Çanta të vogla ku kryesisht kishim fruta të thata, ujë, mjafton një shishe e vogël, ndoshta vetëm 500 gram, sepse gjatë rrugës ka disa ndalesa që ju mund të bëni, ku ka ujë shumë të mirë burimi dhe mund të mbushni me ujë të freskët. Fruta të thata janë të domosdoshme, për të bërë e duhet pa tjetër që të keni bluzë me vete për të ndruar, sepse rruga është e gjatë. Si të niseni herët në mëngjes, si të niseni në dre kur u nisëm ne, dielli nuk e evitoni dot, kështu që do duhet do të ndjerësiteni dhe do duhet që edhe të ndroheni gjatë rrugës. Kremi diellit është i nevojshëm, kapelet nëse nuk e duroni dot diellin e fortë ose syzet, por gjithashtu këshilla kryesore është këpucët. Unë nuk do ta kisha ndier fare, po fare lodhjen e kësaj rruge nëse do të ishin këpucët e përshtatshme për mal, ose këpucë me qafë, ose sandale që kemi parë disa njerëz në rrugë të cilët i kishin veshur edhe thanë që ishin shumë komode. Ndërsa ne kemi arritur në fund, jemi shumë afër rrugës kryesore, asfalti siç njihet nga të gjithë banorët e zonës, po edhe nga vizitorët, dhe jemi në krah të hotelit ku do të akomodohemi në Valbon. Kështu që për më tepër edhe rreth hotelit kemi bërë zgjedhje më të mirë në fakt në Valbon, do t'ju informojmë edhe në vijim. Parku Kombëtar i Valbonës shtrihet në një sipërfaqe prej 80 km katror, përgjat lumit me të njëjtin emër, pozicionuar në zemër të Alpeve Shqiptare. Fshatrat e vegjël përgjat Luginës, që ka një pamje fantastike në gjithë stinën e vitit, janë populluar vitet e fundit gjithnjë më shumë me bujtina dhe hotele, të cilat mirëpresin mira turist, vendas dhe të huaj në të borën e dimrit, por edhe në pjesën tjetër të muajve ku spikat gjelbrimi, ujërat e kristal dhe ajri shumë i pastër. Karakteristike panorëve të kësaj zonës është mikpritja dhe jo vetëm, ushqimet bio dhe shumë veçanta. Këtë karakteristika ruajtur edhe hoteli Fusha e Gjës, pozicionuar në zemër të Luginës, një nga strukturat më moderne që është zgjedhje kryesore vizitorëve të huaj dhe vendas që dyndën në Valbon për të mos humbur bukuritë përrallore të bjeshkëve shqiptare me të gjitha destinacionet e tyre të mundshme. Përveç komoditetit, kuzhinës tradicionale dhe ambienteve argëtuese për fëmijët, hoteli Fusha e Gjës ofron një pamje më gjepsëse të Alpëve tona,
sikur se duket edhe nga pamjet e fiksuara nga grupi i xhirimit Quo Vadis. Dersa bëni rrugën nga Thethi në Valbon, e ndaloni direkt në rrugën nacionale, o hoteli i parë në të cilin ju do të ndeshni është për fat edhe hoteli më i mirë dhe më i madh në të gjithë luginën e Valbonës, është hoteli Fusha e Egjës. Por për të mësuar më tepër rreth investimit serioz ku ka shumë elemente që spikasin, do të bisedojmë sot me menaxherin Elton Lam. Te përshëndetje, shumë kënaqësi që jeni pjesë e misionit Quo Vadis. Faleminderit ju, mirë se keni ardhur. Është një histori suksesi investimi juaj, biznesi juaj në fushën e turizmit prej gati 15 vitesh. Si lindi si ide? Për të zhvilluar turizmin, fushën e hotelerisë, në këtë zonë ku natë kohë kishte jo kaq shumë turist në pak. Kemi qenë part në këtë zonë. Edhe aty ka filluar me fjalë zhvillimi i Valbonës, që dihet që ka restorant, ka bujtin për të fjetur, ka ushqim për të shërbyer ndaj klientave. Edhe ishte fillimi i barë dhe që atëherë deri më tani me fjalë kemi pas një sukses. Ishte fillimisht një restorant e pastaj ju kthyer në një hotel. Kishte restorant, tre vila druri dhe një kapacitet për 10 goma. Ishte turist në ato kohë që vinin? Kishte ka, që në atë moment ka filluar me fjalë vizja, kishte kërkesë mbires edhe për akomodimin, nuk ishte i mjaftueshëm. Edhe gradualisht me fjalë çdo vit kemi qenë rritje, si të kapacitetit, si të restorantit, si të shërbimit, edhe shërbimit. Çdo vit matutje ka kapur atë nivelit që duhet. Në ditët e sotme, ne e shohim edhe mbas shpinës tuaj që bëmjen e hotelit, sa janë kapacitetet akomoduese që ju ofroni? Akomoduese janë gaxha diku te 60 dhoma janë me fjalë që akomodojnë persona. Po, a në ambicet tuaja derisa mund të shkoj, sepse nga ana tjetër është një pjesë tjetër e hotelit e cila pa është tjetën, duke u rregulluar. Do mendohemi të dyfishojmë. Që do dyfishohen. I përgjigjet oferta juaj kërkesës? Po ndjallat janë që kanë atë pjesën me fjalë më të frekuentuar që janë ngarkuara mbi ngarkuara, ndërsa ditë javës është më ndryshe, po grupet e mëdha do të më mundojnë. Ajo që mua më bëri përshtypje në fakt në rastin tuaj dhe që bën diferencën nga pjesa tjetër e shërbimeve hoteliere në zonën e Valbonës është që ju jeni të hapur gjatë gjithë vitit. Po. Pra jo vetëm në periudhën e pranverë, verë apo vjeshtën e vonë, por jeni gjatë gjithë vitit. Pra nga ora 7 deri në 12 po. Në çdo ditë të vitit jeni të hapur apo jo? Po, jemi të hapur si për festat e fundvitit, gjithmonë jemi të hapur. Por ka lëvizje dhe natko? Dimra apo janë kryesisht shqiptar ata që vinë timur? Kryesisht është vera me fjalë që mban atë fluksin më të madh, po edhe dimrit fundjavat të gjejnë kohën dhe dalin në fundjavat. Kryesisht me vendas, me shqiptar, me fjalë Kosova edhe trevat, vinë. Ka ndryshuar gjeografia e turistëve të cilët vinë në Valbon? Apo ka nga të gjitha vendet? Nga të gjitha vendet, nga të gjitha vendet. Sa qëndrojnë kryesisht? Zakonisht një natë, dy netë. Pjesa e turistëve tuaj kanë edhe pjesën e hiking që shkojnë për dalë me fjalë edhe zjerojnë do shtalë më shumë se 2 natë, po shqiptarët më shumë se 2 natë jo. Ka të huaj që rikthehen? Pa tjetër, për të disa të vit? Pa tjetër, mua se kur bëhe shprint, gjëja e parë që shikoni një hotel është se sa mundësi ka ku vjen me fëmijë dhe ata ta argëtohen. Dhe gjëja e parë që më bëri përshtypje në fakt ishte këndi lojrave të fëmijëve. Këtë kemi pas se ditën e parë që është hap restoranti. Për të krijuar një hapësirë edhe për fëmijët. Po. Jemi me fjalë që kur jemi hapë fillim të kemi pas këtë pjesë me fjalë jemi të përmendur për pjesën e këndit të mirë që është diçka që. Por edhe elementi tjetër që mua më ka pëlqyer shumë është se ti hap çdo dritare nga dhoma edhe dëgjon ujvarën, shikon ujvarën. Edhe ka shumë gjelbërim në të gjithë zonën sa të mbushën mushkrit me ajër edhe ndjen një diferencë shumë të madhe në raport me qytetet në të cilat ne jetojmë dhe që kryesisht ka beton se sa gjelbërim. Janë këto elementë që vihen në re nga turistët edhe ata të cilët vinë viziton? Po janë primar, sigurisht. Uji, gjelbërimi, klima, janë primar. Ka pasur vite të vështira, ishte pandemia një vit i vështirë për biznesin e hotelerit turizmit këtu? Pandemia ishte vështirë koha që u bllokua.
Po pastaj me fjalë më njëherë se është bllokuar në kohën e verës, diku nga fundi qershore më duket. Ka pas shqiptar pjesa nga jashtë nuk ka ardhur. Vetëm me shqiptar kemi punuar atë, po kemi punuar goxha me fjalë edhe viti i ri ka qenë shumë i ngarkuar atë sepse s'kan pas mundësi të shkojnë diku në vende të tjera jashtë me fjalë. Ne të falenderojmë shumë për intervistën dhe shpresoj që të keni sa më shumë sukses, të zgjeroni akoma më shumë dhe të keni shërbime gjithmonë edhe më cilësore edhe duke ofruar sa më shumë shërbime. Faleminderit. Faleminderit.